Meteorologu grek tregon çfarë pret Shqipërinë të premten dhe të shtunën. Ditën e sotme Shqipëria është përfshirë nga reshje dhe moti me vranësira thuajse në të gjithë territorin. Megjithatë, duket se më e keqja nuk ka mbërritur dhe alarmi është dhënë nga meteorologët grek. Siç shkruan meteorologu Klearchos Marusakis, gjatë premtes dhe të shtunës priten reshje të dendura shiu, të shoqëruara me rufe në një pjesë të mirë të territorit të Shqipërisë, kryesisht në jug dhe veri perëndim, të cilat sipas tij do të shkaktohen nga re të ngarkuara me shira të shumtë, duke rrezikuar përmbytje të shumta. Marusakis jep alarmin për Greqinë duke thënë se ata duhet të marrin masa, por siç duket dhe nga hartat e publikuara prej tij, reshjet masive do të vërehen fillimisht në territorin shqiptar, gjatë të shtunës për të kaluar më pas në Greqi.